Jemi këtu tek qendra tregtare gjigande e veshjes sportive Brian. Shikoni pak se çfarë bluza kemi nxjerr nga 25.000 lekë në vetëm 8.000 lekë të vjetra. Logot i kanë me qëndisje. Janë shumë modele, nuk i nxjerrim dot të gjitha në video, por do t'i shikoni në story në Instagram për vetëm 8.000 lekë të vjetra. Bluzat janë fantastike, shikojni. Ja vlejnë apo jo 8.000 lekë si mendoni, nuk janë nga ato dherat. Shikoni jakën, detajet, logon që e kanë me qëndisje. Mbi të gjitha për cilësinë e këtyre bluzave, unë ju mbaj garanci, janë vërtet fantastike. Ka shumë modele, nuk i nxjerrim dot të gjitha në video. Vërtet ka shumë. 8.000 lekë të vjetra, Emporio Armani, logo me qëndisje, edhe kjo këtu. Shikoni pak se çfarë bluza janë, që ta dini. Janë vërtet fantastike dhe oferta është reale, është ekstreme, është goditëse. 8.000 lekë të vjetra, edhe këto këtu 8.000 lekë, janë shumë modele, Off-White, Calvin Klein, Emporio Armani, Lacoste, realisht janë shumë. Edhe kjo Boss, janë shumë, shumë modele për të nxjerrë në TikTok, por shikojni në story në Instagram, veshje sportive Brian 5 e kemi Instagramin, janë vërtet në ofertë.